Në Stamboll të Turqisë dikur ka ekzistuar qendra kulturore e Kosovës. Kjo qendër është mbyllur në januarin e vitit të kaluar. Drejtori kësaj qendre kosovare në Stamboll ka qenë Qamil Bytyçi, të cilin e kemi në një linjë të drejtë për drejtë dhe besoj se do të na tregojë edhe arsyet konkrete se pse kjo qendër është mbyllur. Zotri Bytyçi, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe për juve dhe i përshëndes të gjithë teleshikuesit të Nistenishit. Knaci që po realizojmë këtë bisedë, zotri Bytyçi. Arsyeja e kësaj bisede të cilën ne po e bëjmë sot në kuadër të magazinës Bonbon, është se ju keni bërë një postim në profilin tuaj zyrtar, ku keni thënë se ende po kontaktoheni nga shqiptarët e Turqisë, të cilët nuk e din ende se kjo qendër është mbyllur atje. A ka shkaktuar ndonjë dëm të madh mbyllja e kësaj qendreje? Qendra kulturore e Kosovës ka qenë në Stamboll. Por aktivitetet e saje nuk e ka pasur vetëm në Stamboll, po në gjithë Turqinë, ku jetojnë shqiptarët, për shembull në Bursa, Nizmir, Bafra, Niksar, Adana, Manisa, Nalapazar. Kuptohet që mbyllja e qendrës të Kosovës është bërë keq, sepse njerëzit nëpërmjet qendrës kulturore të Kosovës kanë pasur aktivitete të ndryshme. Kemi pasur aktivitete të përhershme dhe aktivitete ndryshme të sëdat i kemi organizuar kohë pas kohë. Tashtë pas mbylljes të qendrës kulturore të Kosovës, do me thonë kemi mbetur, apo shqiptarët kanë mbetur pa ato aktivitete. Dhe qendra kulturore Kosovës vitin e kaluar, me 21 dhjetor është mbyllur. Do me thonë që një vjet e diçka ka që është mbyllur, edhe tani ne çdo shtator dhe në janar kemi hapur kurset e gjuhës shqipe dhe edhe atyre vitet e kaluara në janar dhe në shtator njerëzit më thënin dhe më pyesnin për kurset e gjuhës shqipe që i kemi mbajtur në qendrën kulturore të Kosovës dhe edhe tani më thirrën janar, fillimit janarit, edhe unë sepse shumë po më thrasin edhe bënë një njoftim që qendra kulturore e Kosovës më nuk ekziston, është mbyllur. Që të mos më thirrën, për ata e kam bërë postimin në Facebook. Zotri Bytyçi, po për çfarë arsye u mbyll kjo qendër atje? Më të vërtet, edhe vitin e kaluar e kam dalur në disa emisione, 10-15 në për kanalet të ndryshme, edhe kanalet televizive i kam bërë pyetje Ministrisë së Jashtme, sepse Qendra kulturore e Kosovës ka qenë në kuadër të Ministrisë së Jashtme, përpara se në kuadër të Ministrisë së Diasporës, por pasi është bashkuar Ministria e Diasporës me Ministrinë e Jashtme, do të thotë është në kuadër të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe të Diasporës. E mua nuk më kanë lajmëruar asgjë që arsye nuk më kanë treguar, por dua ta them edhe këtë, sepse unë kam punuar disa vite në qendrën kulturore të Kosovës, me 1 mars 2020, do më thonë, pas asaj date nuk kam marrë do një pagesë, më kam ndërprer puna me qendrën kulturore të Kosovës, po edhe pse më kam ndërprer puna, unë nga 1 mars 2020, ofër 3 vite, çdo ditë kam shkuar e kam hapur qendrën kulturore të Kosovës dhe të gjitha shërbimet që duheshin aty, i kam bërë, edhe kurset i kemi vazhduar, do më thonë ka qenë e hapur, por nuk ka pasur drejtues e qendra kulturore e Kosovës. Unë kam shkuar vullnetarisht e kom hapur, do më thonë jam interesuar për pastrimin e qendrës, pagesën e faturave që kam marrë, pastaj mund i kam dërguar Ministria Jashtme. Do më thonë, dhe ne i kemi vazhduar kurset, edhe pse unë nuk kam punuar aty, unë afër 10 vite kurset e gjuhës shqipe i kam dhënë pa pagesë në qendrën kulturore të Kosovës dhe mesatarisht 25 orë në javë kemi pasur mësim dhe të gjitha mësimet i kemi pasur pas orarit të punës. Do me thonë ditën e shtunë dhe ditën e djel dhe gjatë javës. Përmendët faktin se Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës nuk ju ka kthyer përgjigje. Pse po mendoni, cila ndoshta është arsyeja se pse po hezitojnë t'ju kthejnë një përgjigje?
Më të vërtet nuk mund të them asgjë, jo vetëm mua, une asgjë i kam pyetur pse po e mbyllë, por edhe kanalet televizive dhe ata që jetojnë në Kosovë dhe që janë interesuar për qendrën kulturore të Kosovës, i kanë bërë pyetje ministrisë së jashtme, por nuk kanë dhënë përgjigje. Përgjigje nuk ka pasur dhe me të vërtet asa arsye unë nuk e di pse. Do më thonë, ha edhe këto dua të tregoj. Jo vetëm qendra kulturore e Kosovës në Stambol, se Kosova i ka pasur 3 qendra kulturore të Kosovës. E para që është opër ka qenë në Turqi në Stambol, edhe unë kam qenë drejtori i parë. Do më thonë, unë jam krenar që kam qenë drejtori i qendrës kulturore të Kosovës që ka hapur Kosova në botën e jashtme. Pastaj ka pasur qendrë kulturore të Kosovës në Zvicër dhe në Suedi. Do më thonë, në këto 3 vende ka pasur qendrë kulturore të Kosovës, jo vetëm në Stambol. Zotri Bytyqi, unë kujtoj kohë më parë në vitin 2021, pikrisht në emisionin Bombon në muajin janar, kemi diskutuar edhe për librin e tituluar Shqiptarët e Haruar në Turqi. A mendoni se tani do duhej që t'i shtojë ndonjë gjë këtij libri? Për këtë libër, do më thonë, libri është botua dhe ka qenë titullë Shqiptarët e Haruar në Turqi. Do më thonë, libri është kë. Po. Edhe me të vërtet me mbylljen e qendrës kulturore të Kosovës, me të vërtet u vërtetua që unë e kam titulluar mirë librin, sepse shqiptarët e Turqisë me të vërtet edhe nga Shqipëria edhe nga Kosova janë të haruar. Shqiptarët e Turqisë problemin më të madh lidhe me Kosovën e kanë shtetësinë e Kosovës, e kërkojnë shtetësinë e Kosovës, por unë zjerim vështërsi shumë të mëdoja. Dhe më thonë, për këtë do të një emision i veçantë me qenë, edhe nuk shumë vështërsi ju në zjerë. Dhe nëse thashtë do të një biset shumë ma e zërë që të flasën për këtë problem. Librin e kam botuar, unë e kam botuar edhe disa gjera tjera, revisten Besa e kam botuar në vitin 1993 në emër të Shoqatës Vlazëria Turko Shqiptare, ka që e shqipë dhe të qeshtë. Përveç revistës Besa, zotri Bytyqi, që botohen në gjuhën shqipë? Revista, në foto është rektori i parë Universitetit të Stambolit, Hoxha Tahsine, në vitin 1993-1994 e kemi botuar, pastaj e kam përkthyer këtë librin e Sabit Tukës, Shqip është këtë libër, unë e kam përkthyer në turqisht, bëm fjallë për muhaxherët që në shpengullën nga Sanxhako i Nishit në Kosovë dhe nga Kosova në Turqi, edhe këtë libër e kam botuar gjatë luftës, do më thonë 1998 e kam botuar në prill, që bëm, është vetëm Turqi, që bëm fjallë për ngjarjet në Kosovë. Do më thonë, këto vepra i kam pasur, por ne kurset jemi duke i vazhduar në një shoqat e Sene Rumeler derneje, aty jemi duke i vazhduar kurset, por ndryshe ka qenë për shembull në një institucion të shtetit të Kosovës, e ndryshe është me qenë në një shoqat. Edhe këtë edhe dy të sene dua të i ceke, për shtesi fola, për shembull Turqia 28 qendra kulturore i ka në botë, Turqia. Vetëm në Kosovë i ka 3 qendra kulturore, Yunus Emre. Në mëndë Kosovë ka 3 qendra. Pastaj, me ndoni, për shembull, Macedonia Veriut e ka hapë qendrën kulturore të Macedonisë Veriut në Stambol. Në mëndë, Macedonia ka qendrën kulturore në Stambol, por Kosova mjerisht ato që e ka posër e ka mbyllur. Edhe mbyllja e qendrës kulturore të Kosovës tregon, është një tregu që me të vërtet shqiptarët e Turqisë janë të haruar. Në kohrat e vjetra, dua që të ndalem pak edhe këtu, zotri Bytyqi, që në Stambol kanë funksionuar disa shoqëri shqiptarës që kanë dhënë një kontribut shumë të madh kombëtar për kombin shqiptar atje. Si është sot? A ndjehen shqiptarët apo janë të asimiluar shqiptarët atje në Turqi? Shikoni, asimilimi dita ditës po shtohet, sepse lidhjet me Kosovën po shkputet.
edhe shkaku i parë që kam titulluar libri Shqiptar të haruar ka qenë kjo. Në plan dy palët, edhe Shqiptarët në Kosovë, edhe Shqiptarët në Turqi shka jetuar, sepse pu vdesin, për shembull gjyshre, gjyshat, babalart, nënat pu vdesin, edhe me kalimin e kohës, njerëzit pu largohen, edhe njerëzit e vjetër që ka janë, pasi pu vdesin, edhe gjeneratat tjera, edhe shkuarja ardhja, vajtja ardhja në Kosovë, apo në Macedoni, apo në Shqipëri, do më thonë, tani është ma pak pu shkojnë edhe pu vinë, sepse të afirmit po largohen nga njëri tjetërit. Do më thonë, për këtë arsye, asimilimi shqiptarëve të Turqisë, me të vërtet, po ndodhë me një shpejtësi të madhe, ne përmjet qendrës kulturore të Kosovës, aktivitetet që i kemi zhvilluar, deri në mbyllje, deri me 1 mars 2020, jetëm në mbyllje, me 1 mars 2020, ne vetëm kurset i kemi dhonë aty, sepse nuk ka pas budget qendrës kulturore të Kosovës, dhe nuk ka pas aty ndonjë drejtues, vetëm shpenzimet që janë rrymen, internetin e këto i kanë paguar, si aktivitetet kemi pasur vetëm kursin e gjuhës Shqipe dhe umblidh në nga njera të shëqatat i bënë në aktivitetet e tyre. Pasaj ne kemi organizuar vizita në Kosovë dhe në Shqipëri, nga vizitet e ndryshme të ku jetojnë Shqiptarët i kemi marë dhe kam vizituar Shqipëri dhe Kosovën, në përmjet Ministrisë Diasporës i kemi organizuar këto vizita, dhe njerëzit i kanë parë ku kanë lindur gjyshrejt e tyre, ku kanë jetuar, ku kanë ecur, për shkak të cila shkolla kanë shkuar, e tani edhe ajo nuk është, qendra kulturore e Kosovës nuk ekziston, edhe më të vërtet unë mendoj që është bërë shumë keq. Pra me mbylljen e kësaj qendrie rrezikohet edhe asimilimi i shqiptarëve aty në Turqi, apo thoni kështu, apo jo, zotri Bytyqi? Po, pa tjetër, sepse ne kurset e kemi marrë aty, dy herë në vit kemi marrë kurse, kemi organizuar vizita në Kosovë, në Shqipëri, kemi organizuar turnet të futbolit, shqiptarët aty janë bledhur me qendrën kulturore të Kosovës, pastaj kur vinin ministrat apo ndonjë shkrimtar, kështu ne nuk kemi pasur vetëm kurse të gjuhës Shqipe. Kemi pasur dhe aktivitetet të tjera, si thash, në gjithë Turqi, në gjithë qytetet ku jetojnë shqiptarët, kuptohet, kur thonë në gjithë Turqinë ku jetojnë shqiptarët, dhe tani ato aktivitetet nuk ekzistojnë. Edhe kështu që dal nga dal, asimilimi po vazhdon me një shpeci, si me thonë, më të madhe, me një nxitje më të madhe. E kuptoj. Zotri Bytyqi, ju ko pas kohem, keni kërkuar në shtetësinë e Kosovës apo edhe të Shqipërisë për shqiptarët që jetojnë në Turqi. Pse mendoni se Kosova e Shqipëria nuk po japin në shtetësinë pikërisht këtyre shqiptarëve që janë shpërngulur në Turqi atje? Unë sot e kam bërë edhe një postim në Facebook. Edhe aty tregon për hebrejt që jetojnë në Turqi, të cilët shikoni datën me kujdes, 1492 ose 94, mbi 500 vjetë për para që janë shpërngulur nga Spanja dhe Portugalia kanë orë në Turqi. Do me thonë, nëse e morëm një gjenerat, 25 vite, do të thotë që rreth 20 gjenerata për para, ata hebrej që janë shpërngulur në Turqi, nga Spanja dhe nga Portugalia, Spanja dhe Portugalia atyre u ajep shtesit. Edhe pse i ka përzën vetë. Kurse neve shqiptarëve të Turqisë, për shembull Kosova e kufizon, vetëm nëse nëna ose baba, njëri prej prindërve kanë lindur në Turqi, ke drejt me marrë shtetësinë e Kosovës. Ne jemi shqiptarë. Do të thonë, atje janë hebrejt, edhe Portugalia që i ka përzën, për shembull sot edhe Bullgaria u ajep turqve që i ka përzën në vitet 1980. Mesa e di, mund tjetë gabim, por më kanë thonë që Serbia për shemëll e kufizon me lindjen e gjyshit ose gjyshes. A Kosovë vetëm thot njëri prej prindeve, nëse kanë lindur, Kosovë kje drejt me moshtesi, nëse jo nuk kje drejt as me aplikuar, por pastaj edhe atyre që i kanë lindë prindret në Kosovë, besoni as 5% nuk mund të marrin shtetësinë e Kosovës, sepse
ju nxjerrin vështirësi shumë shumë të mëdha. Si thash, duhet një emision të veçantë me bërë për këtë. Sepse ku kemi orë për të folur për këtë. Ashtu është zotri Vitiçi. Por mundon për të mos vallëu shtetin e Kosovës, bëjnë çdo gjë. Para dy javë më duket qeveria është mbledhur për lehtësimin e shtetësisë së Kosovës, për dhënien e shtetësisë së Kosovës, po me sa e kanë mbezuar në shtyp, kanë bërë lehtësira vetëm për shqiptarët e Preshevës që jetojnë në Kosovë. Unë vetë shtetësinë e Kosovës e kam, edhe fëmijët e mi e kanë, por nuk është problemi vetëm problemi im. Është problemi shqiptarëve, shtetësia e Kosovës është dhënia shtetësisë së Kosovës është një problem shumë i madh dhe që shqiptarët e Turqisë e dëshirojnë, domethënë shumë kanë dëshirë që ta kenë edhe shtetësinë e Shqipërisë, edhe shtetësinë e Kosovës. Shqiptarët që shpengur nga Shqipëria e kërkojnë kanë drejt me marrë shtetësinë e Shqipërisë, të Kosovës, domethënë të Kosovës. Ata të Maqedonisë, në Maqedoni aty sundojnë maqedonasit, nuk mund edhe të i kritikoj ata shumë. Ama në Shqipëri dhe në Kosovë janë shqiptarët jetojnë. Edhe ne jemi shpengullur nga presionet e sërbëve. Unë në fund të këti muaj të i bëjë 60 vite që jam shpengullur në Turqi. Nuk dhe që 60 vite jetoj në Turqi, familja ime. Edhe gjyshi, gjyshja, edhe azalat, edhe halat që i me shpengullur. 60 vite i kemi i bëjë edhe pas një dy javë, dhe më thonë, që i me shpengullur në Turqi. Sa i përket nën shtetësisë, besoj se do të kemi mundësinë që edhe në emisionet e tjera të diskutojmë, sepse e tham edhe disa herata si se është një temë vërtet e gjerë për cilën na duhen orë për të folur për të, jo vetëm minuta, por unë nuk dua ta përfundoj këtë bisedë zotri Bytyçi pa ju pyetur se ka shumë shqiptar në Turqi. Unë kam lexuar se ka më shumë shqiptar në Turqi se sa edhe në Kosovë e Shqipërisë së Bashku. Është e vërtetë kjo, ngasë herë thuhet se janë 5, 7 e herë 10 milion shqiptar atje. A është e vërtetë? Shikoni, në Turqi, ku të bëhet regjistrimi, bëhet nuk bëhet në baza kombëtare, sikurse në ish shtetet socialiste apo në Kosovë. Si qytetor regjistrohesh dhe numër të sakt nuk ka askund se sa shqiptar jetojnë në Turqi. Por unë mendoj që rreth 5 milion shqiptar jetojnë në Turqi. Mendoj që rreth 5 milion jetojnë, më shumë besoj që nuk jetojnë, por nuk ka numër të sakt. E këta 5 milion, a ndjehen më shumë shqiptar apo turq? Si? Këta 5 milion shqiptar, a ndjehen më shumë shqiptar apo turq? Po, shiko, prej tyne, ata që janë shpengullur nga qytetet, për shembull nga Prishtina apo Prizrene, ata që janë shpengullur, një pjesë e tyre thonë që jemi më turk, thonë, ashtu e ndinë vetën. Por shumica që janë shpengullur nga Kosova, Maqedonia, Shqipëria, vetën e ndinë si shqiptarë. Zotri Bytyçi, unë pata kënaqësinë që të bisedoj sot me ju, të flasim për rëndësinë e kësaj qendre e cila është mbyllur para një viti atje. Nevoja saj është vërtet e madhe, e tham disa herata zi edhe gjatë kësaj bisede, por urojmë që të kemi ditë akoma më të mira. E ndoshta edhe të besojmë edhe në rihapjen e saj, pse jo? Unë kemi dëshirë që të hapet përsëri, por me thonë të drejtën nuk kam shpresë, por unë të gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë, në Kosovë, Maqedoni, diaspor, u uroj vitin 2024 dhe ky vit, inshallah, neve na sjell bashkim të themi më të madh dhe të gjithë të jenë më të lumtur. Krejt bota, një botë pa luftë, por edhe shqiptarët. Urojmë pra vetëm për më të mira. Faleminderit shumë prej juve edhe të Venistenishit, i përshëndes edhe stafin e juaj dhe të gjithë teleshikues të Venistenishit. Kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit edhe një herë për këto fjalë të mira. Faleminderit, natën e mirë, miru pafshëm. Miru pafshëm.